Shpesh personat të dyshuar për vepra të rënda penale arrin të ikin drejtësisë, jo vetëm për shkak të arratisjes së tyre, por edhe për shkak të vonesave institucionale. Në një numër rastesh, prokuroria ka autorizuar Policinë e Kosovës për të kërkuar ndihmën e qytetarëve për identifikimin e tyre vetëm shumë kohë pas kryerjes së veprës penale, vonesa që mund të kenë ndikuar drejt për drejt në moskapjen me kohë të dyshuarve. Rasti Dritan Bekteshit është një shembull domethënës. Megjithëse dyshohej se me 28 korrik kishte plagosur djalin e tij, policia autorizua për të kërkuar ndihmën e qytetarëve më 4 gusht 2025. Personi dyshuar për vrasje të rëndë në tentativë u arrestua disa ditë më vonë. Edhe më shqetësues është rasti një burri të dyshuar për ngacmim dhe sulm ndaj një të miture. Në këtë rast, Prokurorisë së Kosovës ju desh në rreth 3 muaj për të autorizuar publikimin e të dhënave të tij. Në një rast tjetër, 2 burra të dyshuar për shpërdorim të pasurisë të kryer me 25 korrik 2024 u kërkuan publikisht vetëm me 11 shtator 2025. Vonesat e ngjashme janë evidentuar edhe në raste të grabitjeve dhe vjedhjeve të rënda. Një i dyshuar për grabitje në tentativë të kryer me 11 gusht 2025 u shpall në kërkim publik me 15 dhjetor. Mbi 4 muaj pas ngjarjes, pasi prokuroria themelore dha autorizimin për publikimin e të dhënave të tij. Po ashtu, për një të dyshuar që me 22 shkurt 2025 kishte kryer një vjedhje të rëndë në një shtëpi, duke marrë paratë e gatshme dhe stoljarje në vlerë prej 3.000 eurosh, fotografia e tij u publikua vetëm më 10 nëntor të atij viti, rreth 9 muaj më vonë. Ndërkohë, një praktikë krejt tjetër vihet re në rastet e vjedhjeve të zakonshme, kryesisht në markete. Në këto raste, prokuroria autorizon publikimin e pamjeve dhe të dhënave të dyshuarve pothuajse menjëherë. Kjo ngrit pikpyetje serioze mbi kriteret e prokurorisë në autorizimin e veprimeve policore dhe mbi trajtimin e rasteve të rënda penale në raport me ato më të lehta.